Diskutimet mes banorëve brenda shtëpisë ende vazhdojnë me Blerando dhe Edona James, të cilën kanë marrë këtë herë vëmendjen me bisedën e tyre. Blerando i ka parashtruar Edonës disa pyetje, mes të cilave dhe moshës, si a del që të mbajë veten në formë. Mosha për këtë të fundit nuk përbën problem, dhe si pasaj ajo përpiqet të ja versionin më të mirë të vetes dhe të jetë reale. Unë i kam 37 vjet, por për vitet që kam jam shumë e bukur, u shpreh Biondja. Pra saj po që ndronin dhe konkurentë të tjerë si Alba Vuka e aktori Besar Zeneli, ato e komplimentuan me një herë Edonën duke i thënë se duket shumë e re. Tregom një duart, i ke si kur 18 vjeqare, i tha tutje Blerando, i cili dhe apusi duart, Edonën ndryshe thot, se nuk ka bërë ndërhyre në qafë për të larguar rudhat. Kujtojmë që konkurentja befasoi me deklaratën e saj 2 muaj më parë, ku shpres do të ishte gatshme të flinte dhe me Blerandon, pasi pati një pëlqim për të, por ky i fundit i sikletosur, zgjedhi të përgjigjë duke thënë se i pëlqen sinqeriteti i saj, por pa i dhënë shpresa e Donës. Kjo pasi pas Blerandos, e ka të gjithë përqendrimin te Alba, e cila mbetet edhe sot e kësaj dite, banorja me pëlqimet më të shumta në këtë shtëpi, ku përmenden Azemi, Lumbardi dhe Ganiu.